Profesor universitar Necmeddin Spahiu ka thënë se serbët janë populli më qytetëruar se shqiptarët, të cilët janë më barbar sepse siç ka shpjeguar, serbët respektojnë ligjin dhe rendin, ndërsa shqiptarët janë të pabindur. Serbët janë më të civilizuar se ne, ne jemi më primitiv si popull, ata respektojnë rendin dhe ligjin. Në momentin që pan se atje nuk ishte polici serbe, por policë të Kosovës, ata ju bindën atij urdhëri, as ne nuk dim ta përdorim. Pushtetin kur e kemi dhe as nuk i bindemi autoriteteve që për një viti, a janë kryer më shumë vrasje në qytetet e tjera të Kosovës, apo në veri të Kosovës, tha Spahiu. Siç tha ai, mërzitja tregohet me respektimin e ligjit. Ne kemi vendin tonë dhe nuk e respektojmë sa duhet. E shohim që kur marrin pushtetin si tani në veri, vendi ynë respektohet më shumë se ne. Kjo tregon qytetërim. E le të kuptoj kush çfarë do, por të mos ishin më të guximshëm dhe më të mençur se ne, nuk do të na kishin 100 vjet në sundimin tonë. Na duhej pak fat, por nuk dim ta vlerësojmë fatin që patëm, tha ai. Duke folur për hapjen eventuale të urës mbi lumin Ibër, që ndan mitrovicën jugore dhe veriore, Spahiu thotë se ajo duhet hapur, qoftë edhe për hir të simbolizmit. Sipas tij, kjo vetëm do të konfirmonte shtrirjen e sovranitetit të institucioneve në veri të Kosovës. Ai gjithashtu beson se hapja e trafikut të makinave do të përfitonte më shumë për serbët në veri.